Cin, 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 cin. Cin, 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 cin. Macetun bisin. Macetun bisin. Hajt fërkoj dhe i herë. Do? E mirë ha bukë, se ma prishe bluzën fare, e kam firmato. O sa u knaqa me gomarin, gjithmonë me gomarin jam pas knaq. Dhe kur isha e vogël, i jepsha bukë me gjalp, edhe me mjalt. Po se babi, jam i moza, si do të shkoj jetë aty kur bukën me gjalp dhe me mjalt i jep gomarit. Po shumë i mirë mo babi gomari, po si moj Mimoza ta hash vetë bukën me gjalp dhe me mjalt, mos ja jep gomarit. Jo, jo, do t'ja jap babi që është shumë i mirë. Ah, moj Mimoza ime. Mos ja jep bukën me gjalp dhe me mjalt gomarit. Vështirë do ta kesh me këtë mendje. Po mu më pëlqejnë gomerët, mo babi, ça të bëj? Janë shumë budallej, janë shumë mirë. Mos ma ha bluzën, ta provoj dhe herë aman bluzën?